kushtonte më shumë, ndërrimi i baterisë finlandezi hedh në erë makinën Tesla. Një finlandez i pakënaqur ka hedhur në erë makinën e tij Tesla së bashku me një pupat të Elon Musk për të protestuar për çmimin e lartë që kishte ndërrimi i baterisë së mjetit të tij. Motoristi Thomas Kajtanen hodhi në erë makinën Tesla së model 2012 me 33 kg dinamit, pasi bateria e saj ishte prishur dhe për ndërimin e saj duheshin 20.000 euro. Në vend që të mblidhte parat, 26 vjeçari kontaktoi një grup të rinj që postojnë video duke hedhur gjëra të ndryshme në erë për të realizuar idenë e tij.